Jemi përsëri në studio, do të flasim si kondor ju thash për trajtimin që të sëmurët me sëmundje kanceri ose me sëmundje onkologjike duhet të drejtohen tek mjeku stomatolog për të kryer dhe për të mirëmbajtur siç duhet shëndetin oral. Kam kënaqësin që të kem në studio mjeken stomatologe, Aida Sadiku, mirëmëngjes doktoresha, mirëserdhe dhe faleminderit. Faleminderit për ftesën, mirëmëngjes. Pas kaq vitesh takimi kështu në studio. Një temë shumë interesante, keni pasur edhe po themi tryeza konferenca diskutimi në kuadër të kësaj që ne do të flasim. Çfarë duhet të bëjmë pacientët përpara kimioterapisë? Për ta lidhur pastaj direkt më sakt me profesionin tuaj. Atëherë, këta janë pacientë realisht me problematika serioze shëndetësore. I gjithë ky bashkëpunim është i rëndësishëm të jetë ngushtë me mjekun onkolog dhe hematolog. Kjo është e gjithë pika kyçe e këtyre pacientëve të cilat paraqiten në klinika dentare. Praktikisht duhet vinë mesatarisht koha minimale është një muaj më herët përpara fillimit të kësaj terapie dhe gjithë këta pacientë ekzaminohen sikur bëjmë ekzaminimet rutinë të pacientëve të shëndetshëm, duke qenë se kjo fazë trajtimit tyre nuk ka filluar ende. Pra përgatitet pacienti me një grafit përgjithshme, qoftë me grafit vogla, nëse na duhet të definojmë rastet e problematikave të dhëmbëve të infektuar, fillojnë të gjitha trajtimet me radhë sikur trajtojmë dhëmbët në një pacient pa problematika të tilla shëndetësore. Gjithmonë kemi diskutuar ngushtë, domethënë vlen ta theksoj këtë pjesën sepse është e rëndësishme bashkëpunimi me mjekun onkolog dhe hematolog. Duhet konsulta e të dy mjekëve patjetër bashkë me mjekun stomatolog për persona të cilët huajnë nga këto sëmundje. Është e rëndësishme kjo pjesë, është e rëndësishme për të parë parametrat hematologjik të këtyre pacientëve, sepse pacientët mund të kenë kancer hematologjik, por mund të kenë dhe kancer solid, dhe këtu trajtojnë nga mjeku onkolog, rasti i parë trajtojnë nga mjekët hematolog. Për këtë arsye, këto bashkëpunime janë gjithmonë të ngushta. Sa kohë para fillimit të kimioterapisë rekomandohen ndëshyrjet kirurgjikale tek ta pacient? Flasim pse i takon shëndetit oral, dhëmbët. Atëherë, në rast kur ka indikacione që pacientët të kryejnë të tilla ndëshyrje, qoftë edhe pastrimet ose profilaksin që ne kryejmë rutinë për gjithë pacientët, është rëndësishme minimumi 7 deri në 10 ditë ata të kenë kryer këto procedura kirurgjikale. Kjo është kohë praktikisht që ne duhet kemi deri rigjenerim pas kësaj ndëshyrje për të filluar pacientin më pas kimioterapinë. Nga se varen komplikacionet e kimioterapisë në shëndetin oral, doktoresha? Nëse ka të tilla në një pacient? Sigurisht. Këto komplikacione realisht janë të theksuara. E para njëherë varet nga protokolli që mjekët, specialistë, onkologët dhe hematologët do zgjidhin për trajtimin e këtyre pacientëve. Kjo kimioterapi ka një protokoll përcaktuar, por ka dhe një dozë të këtyre substancave. Doza e këtyre substancave ndikon në këtë shëndet që ne po flasim, në shëndetin oral. Praktikisht, radioterapia është një nga këto trajtime që përdoren në rastet e këtyre pacientëve dhe kjo është si thua një shtesë në këto pasoja që mund të cilën trajtimin në shëndetin oral. Por, si ndikon radioterapia? Radioterapia ndikon në disa mënyra. Së pari, shkakton laceracione në këtë pjesën orale, duke filluar, si thua një lezion, në trajt lezionesh të vogla, duke ndikuar në gjëndrat e pushtymës dhe ulin fluksin e sasisë pushtymës dhe krijohet tharje gojës. Kjo tharje përpasoj sjell ulje të nivelit të pushtymës, lezione të vogla të cilat kalojnë inflamatore apo mikotike dhe praktikisht mund shkaktojnë dhe osteonekroz. Radioterapia ka rrezik të lartë për të gjitha këto simptoma që po flasim. Pra për që nga lezionet e mukozës, dëmtimin e gjëndrave të pushtymës, ulet fluksi i qarkullimit të gjakut në bazën kockore, po flasim kur bëjmë terapi në pjesën radioterapi në pjesën e kokës të këtyre pacientëve dhe kjo shkakton të gjitha këto problematika me radhë, të cilat kanë lidhje me njëra tjetrën për të vërtetën dhe kalojnë në serioze situata për pjesën orale. Në momentin që një pacient i cili vuan nga këto sëmundje drejtohet pranë mjekut stomatolog, është domosdoshme analiza e gjakut që edhe përveç mjekut hematolog apo onkolog që është e ka parë në detaj analizën e gjakut, duhet ta ketë përpara dhe mjeku stomatolog për të parë parametrat? Patjetër. Domethënë, prandaj flasim për një bashkëpunim të mirë të këtyre mjekëve për të trajtuar këta pacient. Normalisht analiza e gjakut ne na interesojnë dy komponentët kryesorë. Sa do ju pyesja, cilët janë ata treguesit më të rëndësishëm? Ne fokusohemi te kjo pjesë, domethënë praktikisht për të gjitha ndryshyrjet tona. Komponentët kryesorë janë neutrofilet, të cilat janë pjesë e qelizave të bardha të gjakut dhe mbrojnë organizmin ton nga gjitha këto infeksionet që invadojnë, që futen në trupin ton, qoftë këto bakteriale, fungale apo
virale, dhe nëse ky komponent është i ulët, mirë është që të konsiderohet një terapi me antibiotik. Ndërkohë që kemi edhe pllakën trombocitare, masën trombocitare, dhe nëse këto komponente realisht nuk janë në vlerat e duhura, gjithmonë kryet konsulta me mikun hematolog për t'i balancuar ose për t'i quar në nivellet e duhura këto komponente, në mënyrë që t'i kryen këto procedura invazive. Po nëse pacienti është në gjendje të rënduar dhe ka nevojë urgjente, po themi, të ndërhyrjes dhe këto parametra nuk janë siç duhet, si gjendet një zgjidhje? Besoj me këshillat e një mjeku hematolog për trajtim si funksionon. Ndërkohë që ai ka nevojë urgjente se ka dhimbje, po themi, ose ka një mbledhje të një dëmballe apo të një problematike tjetër kockore ndoshta më të rëndë. Këto janë rastet emergjente që praktikisht pacientët duhen me patjetër futur në trajtime të tilla dhe parametrat tham të trombociteve duhet të jenë të paktën 75.000 për milimetër kub. Në qoftë se masa trombocitare nuk është në këtë nivel, praktikisht konsultat me hematolog na bëjnë që të situash të shtyjmë, por në momentin që duhet trajtuar praktikisht mjeku hematolog japin masë trombocitare shtesë për ta rigjeneruar nëpërmjet gjakut patjetër. Për ta rigjeneruar këtë ose më saktë për ta kthyer në parametrat normale në mënyrë që ta kryejmë një ndërhyrje të tillë emergjente. E njëjta gjë, më fal, që ta sqaroj, pasi është për tu vlen për tu theksuar. Në momentin që masa numri absolut i neutrofilëve bie më pak se sa 1000, që normalisht është vlera normale, atëherë marrim në konsiderat, sepse trupi nuk është i aftë që të mbrohet nga këto faktorë, nga këto infeksionet jashtme, dhe marrim në konsiderat një terapi me antibiotik. Është gjithmonë shoqëruse për këta pacientë që janë në të kësaj kategorie. Ne do ishte mirë, po ndoshta në një moment të dytë do ta realizojmë edhe me një mjeke hematologe bashkërisht, është e rëndësishme. Për shkak të angazhimeve doktoresha Alma Çili, e cila është një mjekë hematologe, nuk na bashkohesh edhe sot, por do ta realizojmë edhe këtë pjesë. Nëse një person i cili ka për të trajtuar me kimioterapi, ka plak të ndryshme në gojë, thyerje në një dhëmbi, apo probleme të tjera të cilat unë nuk i njoh sepse nuk kam fushës, ju e dini më mirë. Çfarë lloj protokolli ndiqe doktoresha për as për mos e penguar në realizimin e kimioterapisë shumë të rëndësishme për pacientët që vuajnë nga smundjet onkologjike, por as për të mos i krijuar probleme me shëndetin oral. Mund të ketë probleme në të ngrënë, nuk ha dot, ka dhimbje, ka shqetësime. Është e vërtet. Praktikisht kemi dy lloj terapish që na ndihmojnë për t'i pasur në kushte optimale, mund të themi, këta pacient gjatë kimioterapisë. Kemi terapinë me antibiotik, terapia antibakteriale, që konsiston në përdorimin e këtyre shprasjeve që ne insistojmë gjatë gjithë kohës, qoftë edhe në rutinën e përditshme, dhe terapia me antibiotik mund të jetë edhe e përgjithshme. Domethënë peros, ne japim pacientit një trajtim antibiotik në mënyrë që ta evitojmë këtë infeksion të shkaktuar me origjinë bakteriale flasim. E kuptoj. Ndërkohë që nëse pacientët kanë problematika të tilla me origjinë virale apo fungale apo mikotike, praktikisht ekzistojnë e njëjta terapi, e përgjithshme dhe lokale, në dy forma ndahet kjo lloj terapie. Dhe pacienti mund të përdori dhe tableta të tilla që mbajnë në gojë për të evituar këto ose më saktë për të bërë një lloj ulje të nivelit bakterial të prezent në gojën e tij, në mënyrë që ta shmangim këtë zonë të infektuar. Por terapit me antimykotik janë me bazë nistatine që praktikisht merren peros, pra nga goja. E kuptoj. Dhe kjo e ndihmon pastaj për të pasur një lehtësim të situatës së përkeqësuar, në thonjza gjatë kohës që pacienti është në kimioterapi, sepse gjatë kimioterapisë tham që ne nuk kryejmë dot ndërhyrje të tilla në klinikat tona mjekësore. Po pasi pacienti e ka përfunduar kimioterapinë, sa kohë duhet të ri përpara se të drejtohet mjekut stomatolog? Pas përfundimit. Tu e kuptoj, këtu kemi dy kategori pacientësh, ata të cilët janë në një gjendje, mund të themi, të mirë, në thonjza shëndetësore, stabil, të cilët janë të aftë dhe i kthehen rutinës së tyre të përditshme për rreth një muaj apo dy muaj, por kemi edhe nga ata pacientë të cilët janë me imunitet të dëmtuar, me imunitet të rënë dhe kryesisht kjo është kategoria e pacientëve që kanë bërë këtë terapinë imunosupresive dhe nuk e kanë suportuar në situash në të njëjtin nivel sikur kategoria tjetër. Këtu te kjo kategoria e dytë duhet një kohë një çik më zgjatur praktikisht. Ndërkohë që pacientët e parë, të cilët ndjehen mirë, mund të vinë dhe vetë, por prapë vlen të theksohet bashkëpunimi me ose komunikimi i ndërmjet nesh të mjekëve specialist që kanë trajtuar pacientin gjatë kësaj faze. Nëse është momenti ose është nevoja që një pacient që vuan nga këto sëmundje të vendos një implant, ka dëshirë ose e ka të nevojshme, është e këshillueshme? Apo duhet gjetur një absolutisht, jo. Në këto kushte, praktikisht këta pacient ka një gjendje, flasim, si nga
pjesa e përgjithshme, si nga shëndeti i përgjithshmi ti të deprimuar, të rënë, por folëm që të gjitha këto medikamente ndikojnë në, shëndetin tonë oral. Sidomos gjendja post radioterapist, e cila mund të ndikojë negativisht në, shëndetin oral, praktikisht duhet vlerësuar, situata në bazë të rastit, por në shumicën e rasteve mbi një vit që ka kaluar koha pas kimioterapisë apo radioterapisë, këta pacientë nuk këshillojnë që të kryejnë ndryshime të tilla. Jo, absolutisht. Nuk e suporton trupi këtë gjë, nuk është jaft trupi për ta mbajtur, po themi, implantin. Ndodh flakja e këtij implanti, sepse po vendosim një trup të huaj, pavarësisht se sa biokompatibël është ai material që ne vendosim. Pra po gjithsesi është gjë e huaj. Flasim dhe për pacientët normal mund të ndodhë pa probleme të tilla shëndetësore, ndërkohë që këta pacient ka një risk shumë të lartë për ta flakur si... Po si gjende zgjidhje, apo duke vendosur pastaj kurora, apo ka mënyra të ndryshme, praktikisht që pacientët janë protezat të lëvizshme, nuk janë atë standard që janë, atë cilësi që janë trajtimet fikse, po gjithsesi duhet zgjedhur një zgjidhje e mesme për të mos e lënë pacientin në situash të vuaj, nuk pas kësaj faze. Ju kuptoj. Keni ju raste konkrete, doktoresha, të pacientëve që buhen nga sëmundje onkologjike dhe trajtohen edhe nga ju, nga ana dentare? Janë pacientë, është e vërtet që janë pacientë të tillë, sepse edhe këta kanë nevojë për shërbim, sigurisht të gjithë pacientët që paraqiten klinik, por limitohen edhe nga situash nga situata, nga vuajtjet që kanë kaluar dhe gjendja e tyre psikologjike e rënduar. Kështu që mund të them që disi e lën pas dore këtë pjesën e vlerësimit. Ju duket sikur pret kjo gjë. Është e vërtet, pavarësisht se sa avancon çdo sëmundje që ka filluar, është e vërtet që por është e vështirë për këta, për këtë lloj kategori pacientësh flasim. Ju kuptoj. Ndërkohë, në kaq vite eksperiencë keni ju, doktoresha, ka ndryshuar mendësia e qytetarëve shqiptar për qasjen ndaj stomatologut, për kujdesin, një pyetje e përgjithshme, për kujdesin që duhet të tregojnë, minimumi pastrimi gurzave njëherë në 6 muaj, apo ndoshta një zbardhim jo me lazer, me forma të tjera, ruajtjen e gingivave, karjesi që dëmton dëmbët, e të gjitha këto, e kemi në këtë kulturën? Ka ndryshuar, për të qenë sinqert, ka ndryshuar relativisht. Pozitivisht. Për mirë pa tjetër, sepse kjo pjesa estetikës, imazhit të bukurës, të dukesh këndshëm, qoftë në, marrëdhënie me të tjerët, dhe me thënë kurimi, ka arritur një fazë maksimale dhe kjo vlen për të theksuar dhe për pjesën e shëndetit oral, sepse kërkohet gjithmonë më shumë një, estetik maksimale dhe, realisht ka ndryshuar, Në shumicën e, pacientëve, në 1% konsiderueshme mund të themi që ka ndryshuar. Keni ju, doktoresha, nga ato ose ata pacientë të cilët janë të fiksuar pas buzëqeshjes hollywoodiane dhe e duan me se s'bën, edhe kundër insistimit, doktoresha, Ida në fakt është shumë e prerë sa i takon ruajtjes së dhëmbëve, besoj të gjithë stomatologët që janë. Dhëmbi yt është dhëmbi yt, kategorikisht nuk ta prek. Realisht, është e vërtet, sepse është diçka e krijuar nga Perëndia, ne nuk mund të bëjmë më mirë, absolutisht, as mund të mendohet. Bëjmë atë që të duket bukur, po kjo e bukur ka një risk brenda, ka një risk brenda. Nëse pacienti insiston, duhet ta vësh ndjeni për gjithçka që ai rrezikon në këtë rast, pavarësisht se sa bukur do duket, se sa do ta pëlqejnë atë, jo, se sa do ta pëlqejnë atë imazhin e ofruar, jetë gjatësia pastaj është tjetër gjë, por ka një risk që praktikisht duhet theksuar, duhet ta transmetosh qartë te pacienti yt se për çfarë po prish dhe çfarë po merr. Domethënë kjo është balanca. Nëse ty të pëlqen dukshmëria e imazhit dhe po sakrifikon këtë pjesë të shëndetit tën, atëherë jemi në kompromis, e bëjmë në një farë mënyrë me forcë, por duhem vlerësuar të gjitha fazat në këtë rast. Janë vajzat apo djemt që insistojnë më shumë? Kryesisht vajzat, janë të kjo pjesa, por jo, më pak edhe djemt. Do me thënë, djemt janë më konservativ në fakt dhe pretendojnë këto trajtimet, zbardhimet me lazer. Kështu ndërkohë që vajzat janë më drastike, ta bëjmë, duket bukur, do me thënë, më pëlqen kjo imazh, e dua si kjo foto, foto, doktoresha, dua këtë modele dhe këtë, kërkoj kjo, unë. Kjo është, rutin, mund të them, shohin diçka dhe thonë e dua kështu. Gjë që nuk përkon me kushtet në cilat ty pacientja vjen, por... Sepse besoj ka të bëjë dhe fizionomia e gojës, madhësia e dëmbëve, forma e vendosjes, nofulla, besoj. Absolutisht, janë të gjitha bashkë që pacienti nuk e vlerëson fare situatën se ku ndodhet, por do një, një estetik maksimale, duke pretenduar që pse mos ta kem dhe unë, se ky pacient e ka.
Do të thonë janë gjëra që çka mund që mos e kem. Sigurisht. Gjithsesi ka keni edhe ju mjekët stomatolog sfidat tuaja sa i takon marrëdhënies me pacientët. Ekzistojnë në të gjitha profesione. Tek ne është disi më shumë ndoshta, sepse tani thash është ka ndryshuar kjo pjesa për të qenë i bukur, perfekt, në buzëqeshje në gjithçka. Por, duhet të diskutosh, para se të vendosësh që ta bësh diçka. Kjo është më rëndësishme. Dhe duhet njëm pa tjetër pacientët me atë që i pret dhe me atë çfarë duhet të riskojnë për ta marrë. Sigurisht. Duhet jeti qartë për atë që do marri dhe për atë që do humbi në të njëjtën kohë. Sigurisht, sepse po mos dhe nuk merr dhe po mos more nuk jep. Është shumë e thjeshtë. Kjo vlen për të diskutuar para se të fillosh gjithçka. Faleminderit shumë doktor Esha Qishit në studio. Faleminderit juve. Faleminderit edhe për punën që bëni edhe që jeni nga ato mjekë stomatologe që të mirën dhe të keqen e thoni pa diskutim që në fillim me pacientin, që të ditë vendos vetë dhe të zjedh pastaj. Është e rëndësishme. Faleminderit shumë. Në çdo profesion besoj. Faleminderit juve. Faleminderit.